Gjyqtarja Valdete Daka njëherë është kryetare e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pas dorëzimit të ankesës në gjykatën kushtetuese për zgjedhjen e kryetarit të gjykatës supreme, tha se Këshilli Gjyqësor i Kosovës ka numruar gabimisht votat për zgjedhjen e kryetarit të gjykatës supreme. Posa e dërzova kërkesën time në gjykatën kushtetuese të Kosovës, konsideroj se Këshilli Gjyqësor gabimisht ka zbatuar rregulloren për emrimin e kryetarëve dhe të kryetarit të gjykatës supreme dhe me këtë rast më është bërë një shkelje e cila është e paraparë edhe me kushtetutë, pra e drejta për të zgjedhur dhe për të qenë i zgjedhur. Konsideroj se Këshilli Gjyqësor gjatë numërimit të votave gabimisht e ka apliku këtë regulore dhe i ka numëru edhe votat të cilat kanë qenë abstenime. Pra unë konsideroj se abstenimet nuk numërohen, sepse nuk numërohen asë në kuvendin e Republikës Kosovës, nuk numërohen asë në institucionet tjera dhe me këtë rast unë konsideroj se në momentin kur janë numëru votat, unë kom qenë fituse dhe konsideroj se emri im është dashur të dërgohet tek presidenti i Republikës për dekretim. Në konkurs për kryetar të gjykatës supreme të Kosovës, kanë konkurruar 4 gjyqtarë të kësaj gjykate, Valdete Daka, Nesrin Lushta, Enver Peci dhe Erdogan Haji Beqiri. Në Këshillin Gjyqësor të Kosovës, thonë se zgjedhja e kryetarit të gjykatës supreme është bërë në bazë të kushtetutës dhe ligjeve në fuqi. Zonja Daka ka marrë 5 vota pro, 4 vota kundër dhe 1 vot abstenim. Nuk ka marrë shumicën e thjeshtë të votave, në këtë rast 6 vota. Procesi ka qenë transparent. Këshilli Gjyqësor nuk ka gabuar në numrimin e votave për shkak se numrimi është bërë publik dhe është përsëritur 3 herë. Gjyqtarja Daka kërkon nga gjykata kushtetuese ta ndaloj këtë proces, derisa të merret vendimi meritor. Poenta është se lista është e ruse dhe se në momentin kur, sepse unë kom qenë e para në votim, më thonë, në momentin kur fitën i pari nuk vazhdohet as me dytin, as me tretin, sikur në rastin që ka ndodhë. Shpresoj se argumentet të cilat ne i kemi parashtru në kërkes, do të mjaftojnë për gjykatën kushtetuese që jo ta kthej në pikën zero, po ta vej drejtësi në vend dhe të vendos ashtu si kom kërku pra. Gjyqtarja Valdete Daka tha se do të respektoj çfarë do vendimi që merr gjykata kushtetuese.